Përshëndetje të nderuar teleshikues të Report TV, unë jam Marcela Karapanço dhe këto janë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Përpjekjet neveritshme për të hedhur balë mbi të e konsideron kryeministri Rama akuzën e PD-s se është përfitues pronash në Vunosi dhe përpjekjen për të hequr paralele me rastin e privatizimit të klubit Partizani. Rama paralajmëroi padit. Ekstraduhet nga Belgjika Leonard Duka, miku që më pas u bëri vali i betuar i Ervis Martinajt, pas përplasjeve për biznesin e lojrave të fatit ku qarkullonin shuma të mëdha parash që vijuan më pas me përpjeket për të eliminuar njëri tjetrin. Duka u arrestua në Belgjik. Në GKK ka nisur vlerësimi masave të sigurisë për të arrestuarit në kuadër të operacionit Plumbi Ar 2 që zbuloi dhe aktivitetin e organizatës kriminale të vëllezërve Çopja në Elbasan. Gjyqtarja pajtime Fetau me slotëve ka mohuar të ketë dieni për akuzat. Qeveria ka arritur koeficientet e llogaritjes së pensioneve për gjithë ata qytetarë që kanë vite pune përpara vitit 94 dhe që kanë nisur të dalin në pension pas një korriku të këtij viti. Paga referuese që para vitit 94 do të rriten me 12.2 herë, thuhet në vendimin e qeverisë. Maturantët kanë afat deri më 4 gusht për të aplikuar për në universitet, duke plotësuar formularin A2 me 10 degët preferenciale. Procesi ka nisur që prej 30 kurikut dhe deri më tani si pas drejtorit të rjetit akademik shqiptar, kanë aplikuar 15.000 maturant nga 20.000 të konfirmuar në sistem. Në dy portet kryesore në vend, në Durrës dhe në Vlorë, me nisjen e gushtit të shtuar ndjeshëm numri pasagerëve, vetëm në dy ditët e para të gushtit në Vlorë, tragedët sollën 2500 udhëtarë, ku shumica prej tyre janë emigrant, por edhe turist italian. Ministria e Brendshme e Republikës së Maqedonisë së Veriut ka reaguar pas incidentit të ndodhur në aeroportin e Shkupit mes presidentes Osmani dhe agjencisë së sigurisë, ku ju kërkua të skanoj valixhen e dorës dhe të jap celularin, sipas ministrisë. Rasti po hetohet ndërsa theksuan se trupëtorët e saj kërcënuan agjentët e sigurisë së aeroportit.